Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, Philip Kostner, ka uruar 244 vjetorin e pavarësisë të këtij vendi. Kostner tha se SBA dhe Kosova ndajnë vlera dhe atribute, duke shtuar se Amerika ka qëndruar në krah të Kosovës për ta bërë të pavarur dhe sot vazhdon të qëndrojë pranë saj në luftën kundër terrorizmit dhe pandemisë së koronavirusit. Populli i SBA-s dhe i Kosovës ndajnë shumë vlera dhe atribute. Populli ynë është i fortë dhe i mençur, kreativ, i dhëmshur dhe i shkathët. Si miq, partner, ne jemi përgjigjur njëri tjetrit kur kemi pasur nevojë. Ne qëndruam së bashku për ta bërë Kosovën të pavarur. Qëndruam së bashku pas sulmeve të 11 shtatorit dhe në luftën kundër terrorizmit global. Ne qëndrojmë së bashku edhe në përballjen me pandeminë globale, tha Kostner. Sipas ambasadorit amerikan, duhet angazhim qytetar që një shtet të ketë demokraci. Ai tha se në kohën kur SBA-ja apo përballet me trazira, kur protestuesit po kundërshtojnë racizmin dhe pabarazinë, ka shpresa se do të ndodhin ndryshime pozitive. Në Amerikë, si në çdo vend, demokracia nuk është sport spektatorësh. Demokracia kërkon angazhim dhe këmbgulje aktive të qytetarëve. Po ashtu kërkon ndershmëri dhe përulësi për të adresuar dobësitë tona dhe për të mësuar nga dështimet tona. Kjo është një kohë trazirash dhe ankthi në Amerikë, por gjithashtu e shpresës. E njëjta mund të thuhet edhe për Kosovën, ishte mesazhi i tij.